Berisha porosit Bashën dhe Kryemadhin. Lexojeni mirë mesazhin e mitingut të 2 marsit. Duke folur për marrëdhëniet e tij me presidentin Ilir Meta, ish-kryeministri Sali Berisha u shpreh se ai është presidenti i vendit dhe kjo është e gjitha që më lidh mua dhe nga ana tjetër, shtoi se është i vetmi institucion legjitim në Shqipëri. Për protestën e 2 marsit, ish-kryeministri tha, opozita duhet të lexojë mesazhin që dhanë qytetarët duke i dhënë mesazh kryetarit të saj, Lulzim Basha, për të mbajtur në një frym veprime të arshme opozitare. Opozita dhe Partia Demokratike uroi që ta lexojnë mirë mesazhin e mitingut të 2 marsit. Tregoi një revolt të madhe ndaj narkoshtetit dhe Edi Ramës. Qytetarët e thjesht janë të gatshëm t'i përvishen, uroi që opozita ta lexojë mirë këtë mesazh dhe t'i përgjigjet me një frym me veprime të arshme. Theksoi Berisha.